gjatë gjithë periudhës luftës, domethënë, unë kam qenë në Tiranë. Ka qenë një kohë që unë, si gjithë besoj, kaloja 24 orë përpara televizionit duke parë në gjitha. Shfaqja e rrugovës në Beograd, për mua kishte pak hipoteza, domethënë, unë e mendova se ishte një kidnapping, një marrje me zor e rrugovës, gjë që pastaj ma përforcoi si bindje kur lexova reportazhin në Der Spiegel, domethënë, të një gazetare që ka qenë brenda me ju në rezidencën e rrugovës pa dijenin e serbëve, por unë kisha një ndjenjë të përzier. Do të thotë, unë si mik i rrugovës kisha frikën e keqkuptimit nga populli i Kosovës, sepse mundësia që të keqkuptohej nga populli i Kosovës ishte sepse një popull që është i përgjakur është i gatshëm të mendoj edhe negativisht. Por ky lloj meraku se mos Rugova po humbte gjithë investimin e tij historik në atë moment, do të thënë, për mua ishte shumë e dhimbshme. Por kur Rugova doli në Maqedoni dhe u prit nga shqiptarët të përndjekurit, u prit siç ishte prit gjithmonë, atëherë unë u qetësova. Dhe unë jam i pari nga Tirana që kam marrë në Prishtinë dhe në shpinë e Rugovës, në film pas luftës. Dhe isha i vetmi në fakt që pranonte, se Rugova u mërzit, sepse edhe qeveria e asaj kohë e quajti tradhtar, e quajti, do të thënë, kështu, ne morëm një mbrojtje retorike, po pa shumë fakte ne të Partisë Demokratike. Pra ishte më shumë për t'ju kundërvën qeverisë sa asaj kohë socialiste se sa realisht për të mbrojtë Rugovën. Pati konfuzion si thush nga gjithanë, dhe Rugova nuk donte në atë kohë, më mirë se unë e di Adnan Merosi këte, nuk donte takime me njerëz të rastë. Vetëm që ka prit kam qenë unë dhe kam pyetë si ndodhi ajo. Se kë kur nuk e konfirmoi atë që tha Der Spiegel. Por as nuk e kundërshtoi. Nuk u mor fare më. Tha, shiko, tha, për të shpëtuar qoftë edhe një jetë shqiptari, tha, unë do shkoja në takim me Dreqin. Këtë gjë më ka thënë me gojën e tij. Pra, në këtë kuptim, është krejt në përputhje me profilin e tij. Unë e besoj se Rugova nuk ka pas frikë nga asgjë, as nga ajo fotografi, nga ajo sekuencë televizive. Është krejt në filozofinë politike dhe në moralin e tij. As nuk bëri në i kompromis dhe i ka qëndru besnik pikpamjes ti. Por, dhimbja që kam djerë në atë moment, ajo nuk ishte një pozë që mua më gëzonte. Me gjithate nga intelektual të shquar dhe politikë, më të saktë si që jeni jo, apo njerëzit që patën një thellësit mendimit dhe një neutralitet në sensin e pretendimit për t'ja marë primatin Rugovës? Shiko, a i ka qenë një moment ku dalin pa shumë dobësitë që kanë elitat tona. Edhe mua mu kërku atër nga qeverisit e Shqipërisë t'i bashkohesh ati grupi që e kritikon të Rugovë. Dhe nuk pranova. Nuk pranova nga një besim që kisha unë tek Rugova dhe nuk mund të kritikoja për ditë arsyet që kishte ai për të hedhë të hapë. Njëri që ka bën një rrugë aq gjatë nuk mundet të dobësohet në një moment caktuar, të korruptohet në kuptimin të thyet qoftë nga frika, qoftë nga format e tjera që mund të thyë një burë. Dhe nuk kam pranuar të bashkohem ati i kori, sepse nuk doja më përpara ta dëgjojnë, qoftë do dëgjoja dhe Rugovën, do krijoja bindje se ka gabu, sigurisht që edhe unë do ta kritikoja, por retrospektivisht po themi, apo në vazhdimësi, sepse ai aty do të ishte i gjallë. Dhe kur them se u shfaqen dobësit, u shfaqen, do të thënë, më njëherë xhelozit e fshehura dolën, erdhi momenti të shpërthenin. Prirja që kanë elita shqiptare me qenë me fitimtarin, u duk se fitimtari i situatës do të ishte UÇK-ja, do të ishte Thaçi. Dhe e treta, qeveria shqiptare, përfshirë, do të thënë, edhe presidentin asaj kohë Recep Mirdani, edhe gjithë leadershipin, edhe kryeministrin, që ishte Majko, të gjithë, e kishin një lloj zemërimi me Rugovën pse ai nuk silli si tjertë me ta, do më thënë, pse silli si parabartë në rastin më të mirë të themi. Dhe, thanë, erdi rasti t'i bijem që ti hapet krejt rruga Thaçit dhe njerëzve Thaçit. Pra, u shfaqen të gjitha, por shqiptar, shoqëria Kosovës, tregoi se nuk ishte aq e manipulueshme
dhe nuk ishte aq e gatshme të arzonte idhullin e vetë, sa që ishin njerëzit që donin pushtet në Kosovë, edhe këta që donin influencë në Kosovë që ishin në Tiranë. Unë nuk gjej një shpjegim tjetër. Për një lider të atyre për masave, do të kisha thënë që Rugova ishte shumë hermetik, ishte më hermetik se sa i takonte në raport me opinionin publik. Ai i shpjegonte pak opinionit publik idetë vetë, shumë pak. Ndërsa ai kishte nevojë, mendoj unë si çdo lider në situata të jashtëzakonshme siç ka qenë ai, kishte nevojë për t'i shpjegoj më shumë popull. Ai kishte një karizëm të tillë që populli i besonte, do të thosha edhe verbërisht, domethënë. Por prapse prap unë gjithmonë i thosha po fol pak më shumë, boll thoshte. Po thuaj pak më qartë, boll. Domethënë ai i ka anoncuar konceptet bazë mbi të cilën është ndërtuar historia e Kosovës, por asnjëherë nuk i ka shpjeguar shumë siç bëjnë përgjithësi liderët.